Pandemia ka ekspozuar gjendje në vështirë të të varëfërve dhe pabarazitë më dhaj që e mbretëroj në bot. Virusi, duke mos bërë për jashtime mes njerëzve, ka gjithur rrugën më shkatëruese pabarazin dhe diskriminimin duke i shtuar ato do të ishte shumë e trisht nësë të pasurve, do të jepe i përparësi në vaksinën kundër COVID-19. Do të ishte e trisht nëse kjo vakcin do të bëj prone këti apo ati shteti dhe nëse nuk do të ishte universale dhe për të gjithë. Dhe qfar skandali do të ishte nëse të gjitha ndimat ekonomike që ne shohim, pjesa më e madhe të cilave vin nga fondet publike të përqendroheshin në shpotimin e kompanive që nuk kontribuojnë në përfshirje e njerëzve që normalisht janë të përjashtuar nga shëqëria. Kë nën kontribuiskono alë inklusione dhe